Niko Komani është redaktor mode në revistën Anabel dhe në Javorën Paloma ka rubrikën e tij për modë. Gjithashtu është edhe stilist mode që ka punuar me shumë fytyra publike si që është Elvana Gjata, Zajmina, Besa Kokdhima, Rovena Dilja edhe shumë të tjerë. Sot ne në Picikato Nikon e kemi në lidhje telefonike, i cili na flet diçka më shumë për tendencat e modës për këtë sezon, për ngjyra që do të dominojnë, prerjet, modelet e tjerë. Për më shumë ta ndjekim Nikon. Okej, okay, përshëndetje zotri Niko. A mund të na tregoni si ngjeni, si është koha atje në Tiranë? Koha këtej është, përshëndetje si fillim, koha këtej është ftohët, shumë ftohët. Jo aq sa andej, por vetëm me këtej kemi ndjerë shumë kohët e fundit. Dhe kemi filluar pak a shumë të vishemi jashtë dimër, sepse kemi filluar të vishemi akoma më trase në dimër. Po, e vërtet, edhe këtu është definitivisht koha është shumë e ftohtë. Nëse të kalojmë në temën për të cilën edhe duhet ta realizojmë këtë bisedë. Na tregoni cilat janë tendencat për meshkujt dhe femrat për sezonin pranverë-verë në këndvështrim të ngjyrave, prerjeve, modeleve. Atëherë, për meshkujt nga fjet në këtë vit që jemi tani nuk ndryshojnë shumë. Vazhdojnë stili urban, vazhdojnë ngjyrat. Mund të themi që ngjyrat e theksuara, ngjyrat e ndezura, si vjet janë ngjyra më të lehta, janë ngjyra pastel. Lëkura vazhdon për meshkujt. Kuadratat dhe padonat e ngushta, të përthyera tek kyçi. Për meshkujt si vjet ishte një tendencë shumë e varfër, si gjithmonë femrat fitojnë çdo vit. Kurse për femrat kishte tendenca shumë, ishin gjithsej 18, nga ngjyra portokalli që e kemi riparë dhe vitin e kaluar, ishin ngjyra të ndezura, por jo aq shumë sa vjet. Ishin ngjyrat pastel, domethënë turkez, ngjyra roze e lehtë, e verdhë e lehtë. Bardhezi kombinimet, kishte shumë ngjyra të zeza, që edhe unë nuk çudita për ngjyrën e zezë në verë. Siç ashtu vazhdojnë të ketë të jetë ngjyra nude, ngjyra e mishit, pantellat, lulet, lulet jo aq shumë sa vjet, por janë me dizajn më të çelur se vjet. Kurse dizajn si vjet rikthehemi në vitet 60, marrim motivet e viteve 60 dhe nuk kemi ngjyra të tipit ose dizajn të tipit le të themi një copë me shumë dizajn. Vin rikthehet pra vitet 60. Sigurisht i keni ndjekur sfilatat e shumta nga bota e modës. Çfarë përshtypje ju kanë lënë ju? Më pëlqen që po rikthehen vitet 60 dhe 50, sepse atëherë kanë qenë vite shumë elegante. Vitet 50 kanë qenë me vajzat pin-up që kanë qenë të qeshura gjithmonë me padona të shkurtra. Por këtu duhet të themi diçka që nëse vajzat preferojnë të vishen si vitet 50 pin-up, duhet të kenë kujdes atëherë dhe çfarë ju shkon në linjën e tyre. Nëse atëherë janë të mbushura në këmbë, atëherë të refuzojnë të veshin padona me shtratë lartë, belt të lartë, domethënë edhe të shkurtra. Dhe gjithashtu vitet 60 që janë fustane të shkurtra, normal janë bigju, dhe vinë me pala. Është një tendencë që mua më duket shumë elegante dhe gëzohem që do ta rishoh këtë modë, sepse jam shumë i vogël dhe nuk i kam përjetuar ato vite. Sa mendoni se shqiptarët nga Shqipëria, Kosova, po edhe Maqedonia i ndjekin tendencat e modës? Normal. Mund të them që në Kosovë Kosova mbahet numër 1 dhe e kam thënë gjithmonë dhe për këtë është gjë parajgjykohem në Shqipëri. Që Kosova gjithmonë vishet shumë mirë dhe i ndjek tendencën sepse ndjek gjithmonë modën amerikane. Por nuk duhet të refuzoj që në Shqipëri këto dy vitet e fundit kanë ndryshuar shumë rryma e tendencës, po mundojnë të vishen me stilin berlinez ose parizien, si meshkuj dhe femra, dhe kanë filluar avash të kërkojnë, të hyjnë në internet, të blejnë revista, të shohin cilat janë tendencat. Sa për Maqedoninë mund të them të njëjtën gjë. Maqedoninë veç mund të cilësoj që ka shumë dyqane vintage, shumë dyqane me rroba veshje të vjetra që i blejnë me çmime shumë të lira dhe i përdorin. Kjo është gjë më e bukur që mund të bëj dikush, të blej diçka të shtrenjtë dhe ta kombinoj me diçka të vjetër, të lirë, që quhet edhe mix and match. Sipas jush, a është rregull që çdo herë gjërat firmato dhe të shtrenjta të jenë kompletimi personave VIP apo të rëndomt? Tregu është për të gjithë, mund të them. Tregu është dhe për njerëz që blejnë rrobat të shtrenjta dhe për njerëz
që blejnë njerëz të rëndon, sepse ka shumë dyqane që vjojnë çmimet nga të shtrenjta tek më të lirat, siç janë Zara, H&M dhe Bershka. Që kështu tregu është për të gjithë. Nuk besoj se që dikush që nuk ka shumë para nuk mund të vishet me tendencat e fundit. Okej, ju faleminderit shumë.